Mbjen shumë mirë, falinderit që e bashkë me neve. Çka mendon për temën që po e diskutojmë? Mendoj kushi, mas pari du mi thonë ati djallit, ajtë që ajnë me bështekit që tha, e përsëriti tri herë ka vdekit. Tërhiqe këtë fjallë se na, qysh, qenin me njëri për krasën ka vdek, qenin gord, jo me vdek, ashtu, ajo shumë keq është. E para dhe dyta, këtu krit fajet kryesore i ka kryetari i komunës, aj kur ka ardhë zgjidhje, dhe ka vanë kome zgjidhë këtë problem. Edhe jo që i ka zgjidhë, po e ka dhe të fishu edhe mama dëmi ka vanë, para me në, merë një qenë, merë 50 euro, merë një qenë, kjo është katastrofë. Unë e di me një vend ashtu afer Prishtinës, komune e Ubiliqit është, ta është njani me një vend, e ka marrë, i kam lidhë kreqet e që po dhjënë në cëllën pjesë edhe i ka qua të midis fshatit, po nëse ta është ata fshatarë janë ankuën komune dhe ka thonë me hjek për këtyvit, se era, ullurima, ata qëtë ullirojnë, do me thonë, nëse kufizorë. Ama te për keq, kryetari komunës krejt fajet i ka, unë e këtu ku banëj, për besë një ditë, është pjesë komunës kjo, është pjesë qeverisë, këto ofër e rivindje së në jam, edhe ato një anë, se pe balkonit e pashat për terasës, dullat e prej kjerë, por nuk uzoj keme dalë prej kjerit, edhe i njëha 6 ishin kanë, para me nëmi disë qendrën, 6 qendë, rëndë, vërë, a i nuk uzoj keme dalë. Kjo është merë qeni, na e dina krejtë, është në dytë sirë, se a i gjdo hapë urinon, gjdo hapë lëshon kime, edhe gjdo hapë e bo nevojnë. Para me nota një fëmija këtu në Portovec, përbis të merë i të merë, të qef, na jemi në zërë, para me nota midis qyteti edhe këto ofër është, ma mos i kur një malë, e kina një pjesë atër, që po dhju në kushe ka ble këtu, në rrugë Tiranës, është një pjesë kogja e madhe si kur malë këtu, edhe ato do me thonë ata flenë, u lirojnë, midis qendrës, po, kryetari i komunës krejtë fajtë. Nevojat fiziologike është shumë normale me i botë, se cili mandej kujdeset për ta. Jo, kina në ndërur, na do të më kujdes për ajer, na në Prishtine kina ajer në katastrofë. Qëtë duhet dikon me më, që po t'june, duhet me zgjithë këtë problemin, mi që dikon jashtë një zimit, jo, bara qeni para në, para me në qëfar organizmi ka qeni me talë shumë. Wow, zojnë, qëfar urejtjet ma dhe paske ndaj qenve. Jo, s'kam vlo, po qeni, për vetë fjolla qenë, po të regon qka. Jo, qka qenë, qenë është emri i kafshës. Po jo, në gojnë dhe rumë, qeni do të jashtë, jo, vre me njerë. E pse, jo, a jam vetëm këto arsyet që keni kaqë shumë, jo, dashni ndaj qenëve? Ja, unë asë një tru qeni nuk e du, ja, qeni do të me pas venin e vetë vlo. Jo, qeni bara me mu, ato me kime, me... Në edina këtë sen, që para një mujve kanë qenë Shtutgart, për besë, para syve e kumë po atëm, e kishë pas aja për dore, edhe e patë kesen, aji e bani nevojën kese. Kush, unë e kur këtëm Prishtinë nuk kumë po, këtu i kje para rivindës, qeverisi kumë po, do zoja, bilë cek, i shëke, asë i ushqim, unë rrugë me hangër, aji qeni ratë, jo, të na është katastrofë, kryetari komunës do t'i konë mi që jashtë, jo, me njerëzim qeni, me njerëzim se, me të vërtit, në ashtu ashtu e kina ojtë katastrofë. A më tregon një gjest ose diçka të fundit një balafaqim të ndin me qenë, qëfar reagimi ke pas? Jo, që drejt po të regojtë, ashtu në rrugë të rrugë, me të po para 2-3 jave, që ashtu se vinë edhe këtu të prugana që që mëna të ofër Dragodonit, edhe ato 6-7 rritë, edhe në nuk tuta për vetë, a vike tash një omeri, se sa në sonë janë pak masi, edhe për vetë e kthej udhen edhe hini kani se nishtë, se ta nuk, po aty për tuta për tuta, tash jo për musë tuta, tash se, a për vetë a jërë thej, se ta nuk për tuta për tuta, a në për vetë jo sonë ka ndonë mu, më më kërsnu, ama nuk të di. Mu po ma mërmenja që që do të me jetu dikun tjetër jo me neve. Po ata e kanë planeti nuk është pronë e vetëm e njerëzve, është edhe e kafshve. Ja, vla, që jam e tregoj, unë e po tregoj. Edhe që tash në orë që të në Dragodani... E kumë e qunë si pas të jenë, Marsa? E kje një kopit qenësh, ja. Se unë e për veti nuk tutë në kafshve. Planeti i takon krejtve. Mirë, zonjë falinderit shumë edhe njerë që ishe bashkë me neve, miru po hapshë me ditë më barë. Kallofshë i bugur.